Luftanijet britanike po patrullojnë vijën bregdetare të Cornwallit në Britani, ndërsa 6500 oficer policie janë dislokuar në përgatitje për të pritur udhëheqësit të Shteteve të Bashkuara, Francës, Gjermanisë, Italisë, Japonisë dhe Kanadas. Takimi gështatës në Cornwall shënon udhëtimin e parë jashtë vendit për Joe Bidenin si president i Shteteve të Bashkuara. Pas 4 vitesh marrëdhënie të trazuara transatlantike në nish presidentin Donald Trump, Biden do të marrë një pritje të ngrohtë në Evropë. Thot analisti Thomas Klein Brokoff. Përpjekja për të rindërtuar besimin e humbur me aleatët është në qendër të axhendës dhe ky mesazh është i fuqishëm dhe i qartë. Sipas analistit, plagët nuk janë shëruar plotësisht. Ekziston një lloj dyshimi vazhdueshëm se Joe Bideni mund të jetë president me një mandat mes dy presidencave nacionaliste dhe një Amerike që ka ndryshuar tashmë përgjithmonë. Sidoqoftë, analistët thonë se udhëheqësit e gështatës do të tregojnë një unitet të fortë me gjithë sfidat e shumta. Creon Butler ka qenë këshilltar i qeverisë britanike për gështatën dhe tani punon me organizatën Chatham House. Rimëkëmbja nga COVID-i në përgjithësi është pika kryesore dhe mund ta shohësh këtë në mënyrën se si Britania po reklamon samitin. Kryeministri Boris Johnson ka premtuar se gështata do të ndihmojë për të vaksinuar të gjithë botën deri në fund të vitit 2022. Realizimi i këtij objektivi është jetik, thot ish-kryeministri britanik Gordon Brown. Nuk është egzagerim të thuar se takimi gështatës të premten është një çështje që ka të bëjë me jetën apo vdekjen. Vendimi i tij do të përcaktojë se kush është i vaksinuar dhe i sigurt dhe kush mbetet i pavaksinuar dhe në rrezik të vdesë. Udhëheqësit e gështatës do të përqendrohen gjithashtu në trajtimin e ndryshimeve klimatike. Tregtia dhe taksat gjithashtu janë në krye të axhendës. Ministrat e financave të gështatës mbështetën javën e kaluar një plan për një normë minimale globale taksash prej 15%. Kjo është më të vërtet shumë domethënse, pasi është në fakt një marrëveshje për të patur taksim të barabartë kudo, jo vetëm në vendin ku ka bazën kompania, por gjithashtu edhe në zonat ku ajo mund të realizojë të ardhurat të larta, po ku deri tani ka paguar shumë pak taksa. Në Cornwall do diskutohet gjithashtu kërcënimi që ju vjen demokracive të gështatës nga Kina dhe Rusia. Pyetja është nëse vendet perëndimore mund të gjejnë një qasje të përbashkët kundrejt Kinës dhe nëse presidenti Biden mund të marrë nga aleatët e tij evropian angazhimin që i nevojitet për qëllimet e tij të brendshme politike, për t'i bërë të vlefshme investimet që ai po bën në aleancat evropiane. Kjo për mua është pyetja themelore. Disa nga udhëheqësit e gështatës do të shkojnë direkt nga Britania në Bruxelles për një samit të NATO-s të hënën ardhshme. Presidenti Biden do të takohet të martën me udhëheqësit e Bashkimit Evropian. Analistët thonë se sekuenca e takimeve ka për qëllim të nënvizojë mbështetjen e aleatëve përpara takimit të Bidenit me homologun e tij rus Vladimir Putin në Gjenevë të mërkurën e ardhshme.